shpreson që me punë ndeshje pas ndeshje të arrin të largohen nga fundi klasifikimit. Memelli debuton në stolin e Bardhekuqve këtë të shtunë kundër Tiranës. Miguel Memelli është zyrtarisht trajneri i ri i Skënderbeut. Ish sulmuesi i Bardhekuqve ka gjetur akordin me presidentin Ardian Takaj për të marrë drejtimin e klubit korçar. Memelli pason në këtë mënyrë Julian Ahmataj në krye të Skënderbeut, ndërsa merr drejtimin e ekipit në një moment të vështirë kur rendite në vendin e fundit në tabelën e klasifikimit. Trajneri i ri nuk kërkon të shtojë më shumë presionin mbi ekipin, por shpreson që me punë dhe ndeshje pas ndeshje të largohen sa më shpejt nga zona e ftohtë. Është një sfidë e rëndësishme, dhe çka është më e rëndësishme akoma është që në këto momente do të jemi të ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm për situatën. Së dyti kam shumë besim te skuadra dhe besoj me një punë të palodhur edhe me përkushtim do të ecim përpara. Objektivi pa diskutim për mua është çdo ndeshje e radhës. Marrja e maksimumit tek ajo ndeshje dhe dalja nga zona e ftohtë sa më shpejt. Memelli do të debutojë në stolin e Skënderbeut të shtunën kundër Tiranës. Ish ekipi i tij ku punoi për një periudhë të gjatë në drejtimin e ekipeve zinxhir, një ndeshje delikate nga ku Memelli shpreson të marrë më të mirën. Çdo skuadër meriton respekt. Tirana është skuadër e njohur për mua, kam qenë lojtar atje, kam punuar tek ai klub edhe në trening. Por pa diskutim, unë sot mbroj ngjyrat e Skënderbeut. Për 90 minuta ne do bëjmë maksimumin dhe shpresoj të marrim më të mirë. Kjo do të jetë një sfidë e veçantë mes dy ishëve, pasi edhe Orges Shei përballet me të kaluarën e tij të famshme, skuadër ku fitoi gjithçka si lojtar. Shumë pak veta e prisnin që Mendur Mazreka i të rikthehej si protagonist në futboll.